Shumica prej nesh i jemi mirënjohës kondicionerit, sidomos në rastet kur temperaturat janë tepër të larta dhe është e pamundur të mos djeshësish dhe pas një dushi të ftoht. Ajri ftoht dhe i thati kondicionerit sjell shumë freski në minutat e para, por më pas vëren se kanë kapur të dridhurat. Në shumicën e dyqaneve, shtëpive apo zyrave, temperatura e kondicionerit është tepër e ulët dhe si rjedhoje ndjen më njëherë që pasumuresh. Nëse kalon një kohë të gjatë në presionin e ajrit të kondicionuar, ndihesh më i lodhur dhe muskujt janë më të kontraktuar nga ethet e ditës. Ndonse në ditët përvëlluese kondicioneri është shpëtimtar, na duhet të dimë më shumë për të mirat dhe të këqijat e tij. Së pari, kondicioneri është një vlerë e shtuar për njerëzit që vuajnë nga astma dhe alergjit, duke qenë se poleni dhe pluhurat filtrohen automatikisht. Gjithashtu kondicioneri thën lagështin dhe pastron ajrin, duke na ndihmuar të marrim frymë lehtë. Megjithatë, problema është që këto pajisje duhen mirëmbajtur dhe pastruar me kujdes. Në të kundërt, të gjitha këto vlera mund të kthehen në probleme të mëdha me frymarrjen dhe infeksione. Ja disa nga problemet shëndetësore që mund të shkaktojë kondicioneri: probleme me frymarrjen, lodhje dhe dhimbje koke, ndotjen e ajrit, tharjen e lëkurës dhe vizita më të shpeshta tek mjeku.